shkruar pjesëmarrët. Nuk mund të thuhet me fjalë vërteta as të përshkruhet ajo që ndodhi këtu në mëngjesin e 25 marsit vitit 1999. Të aty mëngjesit të kopshëm, sot e 18 vite me par ajo ngjarje tragjike që ne sot me dhimbje po e përkujtojmë si një ëndër të keqen që nuk do të përsëritet më asnjëherë. Duke mos i harruar të djeshmën, ne duhet të çmojmë të sotmen. E duke çmuar të sotmen, ne duhet të punojmë drejt të ardhmes. Të ndëruar pjesëmarrës, këtu në këtë vim përkujtimor kemi gjeneratët që i kanë mbushur 18 vjet që kanë 25 marsi. Ajo ditë e dhimbshme që na i humbi të dashurit tanë, prindit tanë, nënat, motrat dhe fëmijët tanë, nuk duhet të harrojmë. Prandaj ju gjeneratët e 18-ta, ju jeni dëshmitarët e masakrave gjakatarëve serbe mbi popullatën tonë. 15 mund martesa, 3 javë lulaki, ai lloke, matë mje në vakë, matë mje në sti. Po e një onë, qëra, ka që u bare djali ri 15 mund, 3 javë djali, 3 javë, që, ka në falë, të rëzi. Po, pa kemi se me bo. Aje krenore për... Krenore për liri. Ka bo, ka.